Kjo është vizita e parë e Aronit tek dentisti. Busqeshja ti është akoma e ëmbël, edhe pse ati tashmë po i mungon një dhëmbi qumshtit. E përheqin e dhëmbi të parë, u përkujdes vet ai. Për të pasur dhëmb të shëndetshëm, kujdesi ndaj tyre duhet të filloj qysh në fëmijëri. Stomatologu Xheladin Ujkani tregon se kur duhet të bëhet vizita e parë një fëmije tek dentisti. Kur jemi te dhëmbët e qumshit, prindrit duhet me di që dhëmbët e qumshit fillojnë me dalë rreth mujt 6, edhe kompletohen rreth moshës 3 vjeçare. Në momentin që fillojnë me dalë dhëmbët e qumshit, prindrit duhet më kujdes që ata dhëmbë të fëmijëve tyre me i pastru me gaz të rili me qaj kamomil, po dhe me u kujdes maksimalisht që ushqimet cilat jo ofrojnë fëmijëve me qenë të shëndetshme, pen perimet freskta, produkte qumshit, uj, qaj, kamomil, edhe me i largu sa ma shumë prej ushqimet që kanë shumë sheqer, shumë krej, po edhe prej pijeve gazuara. Në momentin që fillojnë me dalë dhëmbët e qumshit, duhet me fillu dhe përgatitja e fëmijëve, edukimi tyre për vizitën e parë te dentisti. Vizitët cila duhet pa tjetër me qenë rrëth moshës 3 vjeqare, edhe prindrit me qenë ndërmjetësus të krimi të raporteve miqësorën mes fëmijëve tyre edhe dentistëve. Sot këtu kemi edhe Aronin, që është realisht ndërhyrja e parë, se gjithë dhëmbët e qumshtit edhe dhëmbët që kanë fillu, mi dojnë dhëmbët e freshëm, mi ka të shëndosh. Para dy dite ka largu dhe dhëmbin e qumshtit vetë në kushtë të shtëpjakja, po? A i përgu, jo? Prishjet e dhëmbëve të qumshtit janë shumë të shpeshta pasi këta dhëmbë mund të dëmtohen për një kohë të shkurtër, por si bëhet trajtimi i tyre? Ne trajtojmë dhëmbët e qumshtit pa dhimbje, pa anestezion, kur flasim këto pa anestezion. Në shtetet më të fuqishme evropiane, po dhe në shtetet e bashkuarat Amerikës, i trajtojnë edhe ato prishjet fillestare me anestezion përgjithshëm, për çka? Prapë na nuk pajtohemi, pse na po mundemi me i trajtu pa dhimbje, pa anestezion. Krejt në varet sa fëmijet edhe dentistet kanë raporte miqësore me zveti, besueshmëria është në pyetje. Nëse një fëmijë është përgatitur prej prindërve për vizitën e parë te dentisti, pavarësisht se a ka pas dhimbje momentale, ose ka pas gjithë dhëmbët të shëndosh, ose infekcione, nëse një fëmijë e din ku ka me shku, mi pa pamjet e dentistit të i punu me fëmi tjerë, atërë besueshmëria ka me qenë shumë e male. Na në 10 fëmi, maksimumi një fëmi, na dështën. Pavarësisht që kemi të bajnë me fëmi që jo në vizitën e parte e dentisti, ose fëmi që kam pas një të kalune një vizit jo të sukseshme ma herë dikun tjeder. Kështu që nuk është asgjë problematike sa i përket trajtimit dhëmbëve të qumshit, po ne e bëjmë trajtimin në bazë gjendjes të cilën e ka fëmija, jo sipas dëshirave të prindve që e luan me u prish 15 dhëmbë edhe kërkojnë që me u rregulluat edhe me u blombu. Nëse kemi të bëjmë me dhëmbë prishur, me prishje fillestare të dhëmbëve, ata në shumë të në raste kur ka bashkëpunim me besueshmëri të fëmijëve, ata edhe mundën me u pastru dhe me u blombu. Po kur ka infekcione, atëherë shkurtohet kurora e dhëmbëve, bëhet drenazh me u largu infekcioni që është mbrin ato momente, edhe ai dhëmb në asnjë mënyrë nuk largohet para kohe. Rëndësia e kujdes shumë të veçantë duhet treguar edhe në heqjen e dhëmbëve të qumshtit, pasi heqja e gabuar e tyre mund të deformojë të gjithë strukturën e dhëmbëve. Kur jemi te ndrimi i dhëmbëve të qumshit edhe dalja e dhëmbëve të përhershëm. Sa për informacion për gjithë prindrit, po edhe për fëmijët, atëre po ju tregojmë që këta dhëmbë të poshtëm përpan, që janë incizive të parë dhe dytë në vlasë poshme, ndrohen prej 5 deri në 7 vjetë. Fillimisht ndrohen dhëmbët nëmër 1, ma dhe edhe ka anash dyshat. Kur jemi lartë, po të të njëti dhëmë, ndrohen prej moshës 6 vjeqare deri në moshën 8 vjeqare. Ndrimi i mahershëm ose mavënshëm, plus minus, një vjetë, dy, nuk është asgjë shqetësuese. Ndërsa dhëmbët ansor,
flasim për dhëmbët numër 3, 4, 5, sektorin e dhëmbët e prashëm. 3, 4, 5 qumshit e kanë kohën e ndrimit prej moshës 8.5 vjeqare, 9 vjeqare, deri në moshën 11 vjeqare. Ka rast kur edhe ka fëmija 9 vjet, ju kanë ndru dhëmbët, po ka dhe deri mas moshës 11 vjeqare nuk ju ndruan, flasim për dhëmbët 4, 5. Nështë ta tërisha, zakonisht, 8.5 më nëndë duhet me ndru. Po të njëjtën radhë për me ndru e kanë edhe dhëmbët lartë për jashtim dhëmbëve tre të përhershëm kanirve, që këta e ndonët e fundi zakonisht ndrohen me literatur, që është mosha 11-12 vjeqare, po këto kanë dollu dhe raste që edhe me 9-10 vjetë, veç kanë fillu me dalje. E, te dalje e dhëmve të partë përhershëm, përveç incizivëve, pra, dalin edhe molaret e partë të përhershëm, rrëth moshës 5-6 vjeqare, që është moshën njëjt me incizivet, me dhëmve e përpartë. E këtu duhet me pas kujdes, se ndodhë jo rrallë herë raste, që vinë fëmi edhe i kanë dhëmbët edhe gjashtet prishur, edhe prindërit mendojnë që edhe këta jë ndonë qumshit. Jo, nuk jë ndonë qumshit, se dhëmbët e qumshit tam që kompletohen rrëth moshës 2.5 vjeqare. Mas ka dhëmbët qumshit, ata që ka dalin mrapa, edhe kur t'i bon 5 vjeqar vjetë dhe përpara, jë në dhëmbët të përhershon. Kur jemi të ajo që tham nxjerrja para kohësh me e dhëmbëve, nëse largojmë një dhëmb të pest para kohë, atëre kur del dhëmbi 6 ka me dal nivelin e dhëmbit të pest. Edhe kur i vje koha me dal dhëmbit të pest për hershëm tash, rrët moshës 9 vjeqare, 10 vjeqare, 11 vjeqare, s'ka me pas hapsirë si ku me dal. Okej, saj përket dhëmbëve të për hershëm. Ne kemi vë edhe një holimtim në 2000 nanometën. Kemi dash me pas e fëmija që i kam ba 6 vjetë edhe 7 vjetë, se sa i kanë të prishur dhëmbët e partë për hershëm, po flasin për molarët e partë për hershëm, këto fokusi është të dhëmbi, numër 6, prej mesit logaritën, 1, 2, 3, 4, 5, 6, i 6 të gjithë mund është dhëmbi për hershëm. Edhe kemi pas që fëmija që i kam pas 6 vjetë edhe 7 vjetë, ku kanë dalë 4 dhëmbë të përheshëm, më lartë e partë të përheshëm 2 poshtë anë e gjatë të majtën, edhe lartë po të njëjtën mënyrë, edhe kemi pa që në mesatare, të grupë mosha 6 vjeqare, 7 vjeqare, ku kanë dalë më lartë e partë përheshëm, ju në kanë mitë të dhëmbë të prishur. Edhe kjo, shpesh herë të imendu, prindërë që hajtë se edhe këta janë dhëmbë të qumshit. Edhe ka pas raste që kanë arë, prindë që fëmijët e tyre kanë pas dhëmbët atë që ka trunë, sa që nuk kanë dalu kur gjatë prej dhëmbëve të shkatron të qumshit. Edhe e kam pas shumë shtirë me besu, të imi ndu që ne kemi gavim. Nërisa ju kemi tregu figurativisht se qështë është rënditje dhëmbëve dhe këta e dhëmbë, madhej kër i kemi dërgu atje për trajtim me pas e sa kanë mundësi mu trajtu në njërë endodontike për mes kanaleve, e kam pas që është e pa mundshme se kurore në shofim. Rënja e dhëmbëve të përhershëm nuk formohet e plot deri rreth moshës 2-13 vjeçare. Nëse me dhëmb i përhershëm, mollari i parë i përhershëm prishet mosha të hershme, 6-7 vjeçare, 8 vjeçare, në shumicën e rasteve janë përgatitur, predispozuar për me dështu shërimi i tyre. Edhe më bën nxjerrja para kohshme dhëmbëve të përhershëm ende pa dalë mirë që zhduhet. Si pas doktor Ujkanit, vizita e fëmijëve tek dentisti duhet të jetë obligative nga mosha 3 vjeqare, pasi në këtë mënyrë mund të parandalojmë shumë probleme me dhëmbët që mund të paraqiten në të ardhmen. Të dashur miq, kemi mbërritur në fund të emisionit Shëndeti për këtë diel. Uroj që të kemi sjellë të kjo informacionat e duhura dhe të njeni ndarë të informuar rreth shëndetit oral, ndërka që takimi jon i radhës do jetë sigurisht të dielën e ardhshme me shumë informacione dhe këshilla rreth shëndetit dhe të jetuarit shëndetshëm. Mbetshi me shëndet dhe miru pafshim.